me kryetarin e lidhje social-demokratit Macedonis, kemi biseduar për shumë tema, kemi biseduar për dallimet që ekzistojnë mes të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe lidhje social-demokratit Macedonis, për çështje të ushtetutës së Republikës së Macedonis, për situatën aktuale, politike. Tani, sot nuk kam folur për nënshkrime, kam folur për dallime që të afrohen.